Hap tani Instagram edhe na trego bisedën e fundit me të. Ti kafshimin e vina. Po i kafshir dihet se përfundon. Kta bitesh. E din ku është e forta, jo unë do përgjigjem këtë. Rezultoi frikacak. Pse? Unë isha zgjuar, po i shikoja, nuk ja hapa 3-4 orë mesazhin edhe i bëri unsend. U mërzitë, po na hap një herë ta shohim se mos ka shkruar prap. Bëhu burr, jo, s'kam ça të rregoj. Po ja pak atje mos na thuaj gjë. Jo mua apo ja atje, bëhu burr. Ah, ja, sprejgjilla, ta. Mbaj pak të lutem. Jo, kjo ishte si për lezet fundit. Me që spam gjë, të shohim ti mbaj atë. Me një kusht. I duam dhe pikët edhe mi vë të gjitha. I merr dhe pikët. I merr dhe mirë 10, 20, 30, 40. Jo, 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 ashtu jo. Ja, të fundit i ke pikët, po e ke kështu për lezet, mi thua. Gjysmë. Afro vet po të them, ktheu. Më lejt, jo. Jepi letë si për të fundit. Ah, po pse i kurseve prap tualetit tani? Ja, ja, pas ja bëjmë fytyrën. Hajde, Riola, hajde. Ledjo e fundit për ty, merë Ariola Demiri në telefon dhe bëje për ujtë të fto duke i zbuluar sa jo ka folur keq për ty dhe kërkoj një bala faqim. Koko. Koko vartë, i them unë koko. Prape? A, pa të rinë koko. Mbaje pak të lutëm. Te ka rënë këtë taksirat, bravo ti, bravo. A mund të përlyheni dhe ju? Mbaje, mbaje në telefonin. Kemi gjërime prapa të shë. Baj këtu si që kemi. O, ty t'ka braktisur shoqëria, o zotri. Ariola, mund të gjuash? O, vini, ma konfirmo pak numrin e Ariolës. Po e kaj se e kanë portokalli. Po, së si del, salsa me i shkruaj ti. Jam në emision në radio. Ta ajer vini ta shikte që tha nuk është radio. Jo, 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 ishte në radio. Tani, jemi Ariola. Opa. Jo, si ishte kë numër? Si ishte kë i fundit? Ishte kë? O, këtu kamo, që kam pojdoar. Sa numëra ka të duar? Njera, okej. E quajmë, e quajmë të të fundit të ledjus. E konfirmuan dhe numërin të lumë të ledjo. Mbaj, duhe, mbaj shtë mikrofonin? Po ja, se si tham të prish mikrofonin, si ju të manin nga rruga ju. Po fjallin loser do të gjash. Loser do të gjash, sepse fëtë javë fiton skuadra e djeli. Bravo! Bravo, Ariola! Ja urime dhe ju, një me gjeni me lojrat të javë. Bravo, Lidio, për presë marje. Bravo, bravo. Kam i qëtoj, ka ju dora jo të me shku. Falem deri që erë dhe Lidio të uroj. Sova kriteret juve që deshit, jenit kënaqër apo jo. Unë nuk bëj vipin, jam modest, jam aktor. Nuk kam pretendime që më bëtë me shkum apo pa shkum. Dashurim, dashurim, ore, këtu. Këtheu pak, këtheu pak. Qa ke kësit? Këtheu pak mbrapa. Këtheu mbrapa, ore, nga kamera, o zotri.